Tashmë, ashtu si kurse e kemi deklaruar, për gjatë gjithë verës, ne do të jemi derë më derë duke vijuar fushatën tonë të vaksinimit edhe në përmjet njësive të lëvizshme. Ashtu si kurse tashmë e kemi lançuar, prej disa ditësh njësi të lëvizshme të cilët janë duke kryer vaksinimin derë më derë, po shkojnë në zonat e thella të vendit, duke mundësuar që të kemi një rritje të mbulesës vaksinale për grup moshat e përcaktuara. Tashmë me furnizimin në vijim të vaksinave përgjatë të gjithë këtyre muajve kemi siguruar të realizojmë më shumë se 1.022.000 vaksinime, ndërkohë që tashmë janë të vaksinuar plotësisht, pra me të dyja dozat, më shumë se 435.000 qytetarë, ndërkohë që vijojmë dhe presim furnizimin e vazhdueshëm me vaksina, sot mbrinë edhe 18.720 dozat të vaksinave Pfizer, ndërkohë që përgjatë këtyre muajve, pra korri gusht, do të kemi pra një furnizim të bollshëm në vaksina, duke si siguruar rreth 500.000 doza të vaksinave, të cilat do të mbrijnë pra pikërisht për të siguruar një qëndrueshmëri në programin tonë të vaksinimit.